Përshëndetje, jeni me lajmet në televizionin Opinion. Për fillim, ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Policia po ndërmerr të gjitha hapat e duhura për respektimin e shenjave të komunikacionit, si nga qytetarët, ashtu dhe nga ngasësit e veturave. Dega e AK-s në Prizren ka nisë procesin e brendshëm zgjedhor. Pas 10 fitoreve, Liria në Prizren pëson humbje nga Lapi. Zëdhënësi i policisë rajonale kapiteni Azir Berisha në një prononcim për televizionin Opinion njofton se gjatë stinës verës në qytetin e Prizrenit do të shtohet aktiviteti policisë për përkujdesje më të madhe të komunikacionit sepse shtohen dhe vizitat në qytet e me to edhe numri i qytetarve dhe i makinave. Ditë më parë, qytetarët Prizrenas janë intervistuar mbi gjendjen e komunikacionit në qytetin e Prizrenit. Ata janë shprehur se gjendja në komunikacion nuk është dhe aq e mirë dhe se nuk respektohen shenjat e komunikacionit. Për situatën në komunikacion, se sa respektohen shenjat e komunikacionit si nga vozitësit e qytetarët, në një prononcim për televizionin Opinion, na ka folur zëdhënësi i drejtorisë rajonale të policisë, Hazir Berisha. Kundër të tjera, a e tha se në kohën kur dhe fluksi i vizitorve është më i madhë nga se qyteti i Prizrenit botërisht njëhet si qytet turistik, mirë po dhe me kthimin e bashkëadhëtarve, policia ka hartuar plane operative. Kryesisht gjatësoj stine pritet fluksi i madh i automjeteve në qytetin e Prizrenit për disa arsye, ndërto arsye kryesore mund të cekët këthimi bashkadhëtorve në vendinde për të kryur pushimet, pastaj sezonit darsma, pastaj njët djetë botrisht se qyteti Prizrenit është qytet historik dhe tani më kanë filluar ta vizitojnë në zënës shkollave të mesme dhe fillore nga gjitha qendrat e Kosovës, pashtu edhe nga Republika Shqipëris, por edhe vendet e tjera, turist shohin për çdo dit nga gjitha themi kështu shtetet e botës, mirë po ne kemi hartuar me kohë planet operative, kemi caktuar personel dhe logistik mjaftushme dhe shpresoj se do t'ja dalim në banë kësaj pune. Zëdhën si gjithashtu tha se qytetarët janë të vedisuar dhe se i respektojnë shenjat e trafikut, por një numri vogël i tyre nuk i respektojnë, mirë po ne jemi pikërisht për këtë që t'u atërheqim vërejtjen dhe nëse përsëritet t'u shqiptojmë dhe gjopa. Po mund të themi se qytetarët në mos të madhe janë të vedisuar dhe i respektojnë shenjat e trafikut, por një numër i vogël i tyre, natyrisht se nuk i respektojnë mirë, por ne jemi pikërisht për këta që t'u atërheqim vërejtjen atyre që nuk i respektojnë. Dhe nëse kjo përsëritet, prap ne do të ndërmorrim mosat cilat i parashëh ligji, për shembull shkrimin e gjobave në trafik, pastaj konfiskimin e veturave të cilat parkohen në vende ku nuk është e lejuar parkimi i tyre ose që pengojnë lëvizjen e lirë të njerëzve dhe të komunikacionit, po edhe veprime tjera. Policia ende nuk është e kënaqur me këmbësorët, të cilët po kalojnë nëpër vende që nuk janë për t'u kaluar nga këmbësorët. Ende nuk jemi të kënaqur me këmësorët cilët e kalojnë rrugën aty ku nuk është vendi për të kaluar. Sidomos si që ceket ju në vendin ku është vend kalimi për këmësorë, nuk po respektohet mas. Ma dhe ka njerë që e respektojnë, njerë që janë intelektuale e respektojnë, por disa nuk e respektojnë, disa nga pakujdesia, disa me qëllim. Mirë po, policia prezent her pas herë shqiptonë edhe gjoba ndaj këmësorëve dhe mund të themi se gjobat janë po aqë të larta sa ndaj shoferve. Pra dhe të thëtë është para pashtimi i policëve në rrugë. Në pika strategjike, aty ku ne parashojmë se do të ketë të lovi. Prizreni njëhet si qytet turistik dhe në stinët pranverver ka dhe shtim të numrit të vizitorve si dhe makinave. Me këtë ras, policia bën apel tek qytetarët që ti respektojnë sa më shumë shenjat e komunikacionit si dhe vozicit të vozisin me më shumë kujtë. Nëndega e AK-s në Prizren me kuvendin e mbajtur në nëndegën e AK-s në fshatin Zym ka nisur procesin zgjedhor brenda degës në Prizren. Për mes një komunikate shpërndar medjave, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e Dega në Prizren njofton se i ka filluar zyrtarisht zgjedhjet e brendshme partijake.
Në njoftim bët e ditur organizimi kuvendit të parë zgjedhor në një nëndeg të këti subjekti politik në Prizren, njoftohet se është mbajtur kuvendi zgjedhor i nëndegës në zym të hasit, me që rast është zgjedhur struktura e re, u dhehetse e AK-s në këtë nëndeg, si dhe 4 delegat të kësaj nëndege për kuvendin zgjedhor të degës e AK-s në Prizren. Gjithashtu njoftohet se në ditet në vijim do të mbahen kuvendet dhe nëndeg tjera, ndërsa në këto aktivitete zgjedhore në nëndegët më të mëdha pritet të marrë pjesë edhe lideri i AK-s Ramush Haradinaj. Pas 10 fitoreve Liria të dielën në stadiumin Përparimthaçje ka humbur ballafaqimin me Llapin, konkurrentin kryesor për kreun e tabelës. Edhe përkundër kësaj humbje, Liria nuk e rrezikon inkuadrimin në Superligë sepse dy skuadrat e para bën pjesë e Superligës, ndërsa skuadra e tretë Superligën e kërkon pas ndeshjes së balotazhit. Futbolistët e Llapit ja kanë ndalur serinë e fitoreve skuadrës së Lirisë. Llapianët në ndeshjen kryesore të javës 25 e kanë mposhtur ekipin bardhëzim me rezultatet 2-0. Ndeshja u zhvillua në stadiumin Përparimthaçje në një atmosferë të cilën ka kohë që nuk e kemi parë në Prizren. E për ta përcjellë këtë ballafaqim kishte ardhur edhe kryetari i komunës së Prizrenit, profesor doktor Ramadan Muja, me bashkëpunëtorët e tij. Rreth 2000 shikues me animet e tyre të pandashme, veçmas nga arpagjikët e vendosur në pjesën lindore me fishe zjarre, dallues dhe lëshimi i pëllumbëve para fillimit të takimit krijuan në atmosferë të jetë impozante. Në këtë furim pritej edhe një paraqitje e mirë e futbollistëve të Lirisë. Mirëpo fatkeqësisht nuk ndodhi kështu. Bardhëzimi jo vetëm që psuan humbje, por një herësh patën njërin prej paraqitjeve më të dobëta në këtë sinor. Ndeshja nisi në frymën e një derbi të vërtetë. Të dyja skuadrat luanin me kujdes dhe respekt për njëra tjetrën. Ndërkohë mysafirët nga Podujeva kishin iniciativë të lehtë në fushë. Mirëpo vendosit kanë mundur të parë të shënojnë rezultat apo ndonjë aksion më interesant, ndonjë rast më të mirë. Guci harkon në zonë trapezistë dhe dete gashi mundsi për skuadrën e Lirisë. Kurdika në mbyshme dhe ka pritur në çastin e fundit portieri Armand Blakçori. Në anën tjetër, Llapianët shënojnë gol. Një prej futbollistëve të Lirisë luan me dorë në zonën e rreptësisë dhe gjyqtari Bajram Gashi pa hamendje tregoi në pikën e barë. Penalti ka luajtur dikush me dorë nga ana lojtarëve të skuadrës së Lirisë, kështu mendon gjyqtari Bajram Gashi. Minuta e 27. Etuar Dragusha ishte i sakt dhe shënoi për rezultatin 0-1. 0-1 në të mirë të ekipit të Llapit me golin që shënoi Getuar Dragusha në minutën e 27. Bardhëzin pas këtij goli të psuar e kërkuan golin e barazimit, por mbrojtja e ngjeshur rrotuesve nuk u lejon të një gjë të tillë. Megjithatë, Alban Guci nga gjuajtja e lirë qelloi tërthorrësin e portës së Llapit. Futbollistët e Lirisë vazhduan lojën e tyre të dobët edhe në pjesën e dytë. Ndërkaq, futbollistët e Llapit fal golit të hapësirës me kundërsulme e kërkonin edhe golin e fitores së sigurt. E këtë edhe arritën në minutën e 73, kur Armand Rugji bën një dalje të gabuar e këtë e shfrytëzoi për mrekulli zëvendësuesi Alban Mavriçi dhe shtoi hapësirën Llapianën në 2-0. Ky gol sigurisht i paralizoi edhe më shumë lojtarët e Lirisë, të cilët asesi të vinin deri te porta e mysafirëve për të shënuar të paktën golin e nderit. 2-0 të mirë të skuadrës së Llapit. Minuta e 73. Keno sigurisht keni paralajmëruar një humbje pas gjithë atyre fitoreve të njëpasnjëshme dhe ja erdhi rradha pikërisht në ndeshjen derbi me Llapin, ndoshta edhe frika ju ka qenë aty. Megjithatë, si lëshoni këtë? Po unë mendoj se pas 9 ndeshjeve rradha me fitore është shumë shtirë të madhë në këtë kontinuitet edhe ritmi lojës, mirë po gjithse si nuk kemi pritur që disfata partë të kemi këtu para shikuesve tonë. Edhe për kundër sugjerimeve që mos tërshon nga se vetë vetë ju derbi me Llapin duhet të motivoj lojtarët, mirë po nuk e maj mend jo këtë sezon, mirë po edhe ato vite që kam kalu këtu si trener, nuk e maj mend që Liria ka lujt një ndeshe, ashtë dopt, ashtë zbet, thjeshtë. Po të kisha mundësi do të ndroja komplet ekipin. Kështu që asgjë nuk funksionoi, ndoshta pjesën e parë ekipi Mustafir Zhagit të pak lojë, ndoshta e pak edhe e nevrikos si lojtarët, mirë po a gjithë sësi kjo nuk është arsye tim, asesi nga se në momente lojtarët duhet të jenë vetëdijshëm edhe të fitojnë kushtimisht them në sojza edhe referin edhe padrejësit, nga se gjithë jeta është padrejësi në një mënyrë. Po në pjesën e dytë ishim totalisht jashtë lojës, nga se i sugjerojmë se si të luanim, mirë po me pasime gjata, me lojë që konvenon të Llapit ma shumë, nuk e parashtrujmë atë lojën prej komës, kom edhe bom gabime të rashenike individuale, sa që s'maj men, s'mun të logarisët, do shta asa dhe do një
digitron këtu me aparat të matë, nëse sa gabime kanë qenë të gjithë lojtarët. Kështu që mendoj se Llapi ishte absolutisht ekipi më i mirë, fituan me merit dhe më janë keq më sëpari për shikuesve që ishin në numër jashtëzakonisht të madhë që ata i dëshpruam, ndërsa ndodhe ajo keqa që e patëm serinë e humbjeve pikrisht në Prizren, nga se thash edhe më herët, po të nëse ndodhe ajo që do ndodhe, vetëm mos ndodhe në Prizren, nga se kjo mund të jetë një demotivim për lojtarë, nga se kanë metë edhe 5 xhiro, kështu që ende nuk dihet se matematikisht a duhet jemi pjesë e Superligës, mirë, po gjithsesi edhe në këto gabime duhet të nxjerrim diçka pozitive dhe të këndellat ekipit sa më shpejt, nga se kjo ka qenë thjesht një ditë e dobët dhe duhet të ndërmarrim masa ndaj shumicës lojtarë. Të shpresojmë të harrohet kjo, edhe pse ndeshja derbi e vështirë harrohet dhe pasaj humbje ju e ja lini vendin e parë skuadrës së Llapit dhe zhvendoseni në pozicionin e dytë. A do të thotë që do të mundoni të ktheni vendin e parë apo mjafton vendi i dytë, e rëndësishme është të ktheni Superligën? Po, absolutisht, domethënë synimi është Superliga, po domethënë matematikisht ende mund të janë edhe 5 ndeshje, në lojë janë opsion edhe 15 pikë, kështu që nuk është diferenca e madhe që Llapi të ikë 2 pikë, mirë po mund të ketë edhe ndoshta edhe Llapi ndonjë befasi që të befasojë dikush tjetër apo edhe ne të befasojmë, mirë po gjithsesi synimi është Superliga. Po të jetë vendi parë është më mirë, nëse jo edhe vendi dytë nuk do të jetë keq. Trener, një fitore plotësisht e merituar në ndeshjen me Lirinë, çfarë sajeni të kënaqur me fitoren dhe me angazhimin e lojtarëve, si vlerësoni përgjithësi takimin? Po, në besoj që ka qenë një ndeshje relativisht shumë e mirë, të po të dy skuadrat, cilat vetë janë ta e kanë siguruar ata ata që cilën kanë pretenduar të jenë në Superligën e Kosovës. Liria ka një ekip mirë, Liria ka bënë lojë mirë. Po do të ditë ato të kapacitetin, cilësinë, cilën e ka skuadra e Llapit, punën që ne kemi bënë me këtë djem, besoj që me të vërtetë ato tregoj se Llapi ka një skuadër të mirë. Unë potencoj sikur në Xhelan ato po ta kishën infrastrukturë që ne ka Liria, edhe Xhelani besoj që në xhiron e 10 do ta festojë Superligën, por infrastruktura ka bërë vetën që më do të këtë pozitë ato me këto pikë, edhe vetë se vërtetova tri lojtë fundit që do të u dislokova në stadium të mirë që di me bë lojtë mirë, edhe taktikisht edhe teknikisht edhe fizikisht e kam në skuadër jashtëzakonisht mirë, besoj që ka qenë një lojë mirë, një lojë ferë, besoj që kjo i vjen futbollit kosovar, tjetë një lojë, një ndeshje, shumë interesante një ndeshje, e cila ka qenë derbi i ligës dhe besoj pa njas një ekces, mikëpritja ka qenë nivelin matë lartë, besoj që bashkarisht me Lirinë dhe tjena një shtarë me shumë skurë së për ligë, ku dhe të lujnë pa prapë bashkarisht të vazhërisht, ku me ndaj që dhe të letë fiton maj mirë, kjo është sporti cilin të ta jem të këpënur për ta. Me këtë fitore, Llapi ka tubuar 60 pikë dhe ka kaluar në pozitën e parë në tabelë, ndërsa Liria me 58 sosh zhvendoset në pozitën e dytë. Mediat ndërkombëtare janë përgjithsisht në një lidhje kur i referohen dhunës së eskaluar në Maqedoni duke bërë fajtore krizën politike që e ka përfshirë vendin. Mediat ndërkombëtare i kanë kushtuar një vëmendje të veçantë situatës së krijuar atje duke e cilësuar si një përleshje ndërmjet një grupi të armatosur dhe policisë, ndërsa disa media të tjera e kanë cilësuar si aktivist terrorist, ashtu sikurse ministri i brendshme Maqedonisë. Prestigjozja Washington Post shkruan se aktet kriminale të Kumanovës, përveç se kanë alarmuar Maqedoninë, kanë rritur edhe shqetësimin për destabilitet në rajonin e Ballkanit. Skenari një krize të madhe në Maqedoni ishte parashikuar deri dikun nga New York Times, e cila i ka dhënë tepër peshë dhe më herët aferës së përgjimeve. Në një artikull tjetër të saj, New York Times shkruan se Maqedonia ka bërë hapa përpara, duke u referuar BE-s, e cila vitin e kaluar ka shprehur shqetësimin serioz në lidhje me politizimin në rritje të institucioneve shtetërore dhe kontrollit të qeverisë mbi mediat. Prestigjozja shkruan se Unioni duhet të ishte treguar më jashtë me qeverinë e Shkupit, si pasaj duheshin qartësuar gjërat në Maqedoni, nuk ka një demokraci funksionale dhe se autoritetet të blokut 28 vendesh duhet të bashkëpunojnë më tepër me institucionet shtetërore me qëllim që të sigurojnë një hetim të pambarur të akuzave mbi çështjen e përgjimeve. New York Times e mbyll duke thënë se kriza ka kapluar vendin dhe është një dështim i Europës që duar trokiti as shumë nga Maqedonia me herët. Ndërkohë që buja e dhunës në Maqedoni ka shkuar deri në Austrinë e Largët, ku një media vendase shkruan se shumë njerëz në Maqedoni, pavarësisht nga përkatësia etnike, janë të mërzitur me ritmin e ngadalë të integrimit me perëndimin, duke u përballur kështu edhe me një krizë të madhe ekonomike, si dhe një papunësi që kap shifrën e 28%. Po ashtu liderët perëndimor janë alarmuar gjithnjë më shumë për atë që e cilësojnë si një rritje të autoritarizmit në Maqedoni.
30 persona gjatë ditës së djeshme në disa grupe të ndara u dërguan në gjykatën themelore Shkupi 1 në Shkup. Atyre sot Prokuroria Publike u ka caktuar masën e paraburgimit. Prokuroria Publike sot ju ka caktuar masën e paraburgimit 30 personave të dyshuar për shumë vepra penale dhe që kanë të bëjnë me ngjarjet në Kumanov. 30 persona gjatë ditës së djeshme në disa grupe të ndara u dërguan në gjykatën themelore Shkupi 1 në Shkup. Bëhet fjalë për 18 persona nën shtetas të Kosovës, 2 nën shtetas të Republikës së Maqedonisë me qëndrim të përkohshëm në Kosovë, 9 nën shtetas të Republikës së Maqedonisë dhe 1 nën shtetas shqiptar me qëndrim në Gjermani. Të dielën në mesnatë, forcat shumëta të njësisë speciale të Kosovës së Rosu janë nisur për në pikën kufitare të Kosovës me Maqedoninë. Policia do të monitorojë kalimet në kufi pas raportimeve se disa qytetarë të Kosovës kanë marrë pjesë në luftimet me forcat maqedonase në fundjavë. Të dielën në mesnatë, forcat e shumëta të njësisë speciale të Kosovës së Rosu janë nisur për në pikën kufitare të Kosovës me Maqedoninë. Rosu është ndarë në dy grupe, disa janë stacionuar në hanin e Lezit e disa të tjerë në pikën kufitare që lidh Kosovën me Serbinë e Maqedoninë në komunën e Gjilanit. Vendimi për të dërguar policinë në kufir vjen pas zhvillimeve më të reja në Kumanov. Merret vesh se policia do të monitorojë kalimin në kufi pas raportimeve se disa qytetarë të Kosovës kanë marrë pjesë në luftime me forcat maqedonase në fundjavë. Lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se i vjen keq për ngjarjet e fundit në Maqedoni, duke i quajtur shokuese zhvillimet e fundit në këtë vend. Lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se i vjen keq për ngjarjet e fundit në Maqedoni, duke i quajtur shokuese zhvillimet e fundit në këtë vend. Ai tha se shqiptarët nuk kanë qenë asnjëherë më mirë në historinë e re se që janë aktualisht. Shqipëria është në NATO, Kosova e pamvarur, ndërsa shqiptarët në Maqedoni kanë ecur përpara, por janë disa ngjecie atje që hetohen. Ai shprehu besimin që shqiptarët në Maqedoni do të jenë të bashkuar për të zbatuar të drejtat e tyre legjitime për barazi. Haradinaj nuk deshi të flasë më shumë për këtë ngjarje, por i quajti shokuese lajmet për gjendjen në Maqedoni dhe tha se i vjen keq për humbjen e jetës së njerëzve. Valon Morteza e këshilltar për punë të jashtme i kryeministrit Isa Mustafa ka thënë se qeveria e Kosovës nuk e ka bllokuar procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Valon Murtezaj, këshilltar për punë të jashtëm i kryeministrit Isa Mustafa, ka thënë se qeveria e Kosovës nuk e ka bllokuar procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Nuk është e vërtetë që Kosova ka ndërprerë dialogun për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Kosova në asnjë moment nuk e ka ndërprerë këtë proces, ka thënë Murtezaj, duke mohuar pretendimet e qeverisë së Serbisë se Kosova e ka ndërprerë procesin e dialogut. Këshilltari për punë të jashtëm i kryeministrit të Republikës së Kosovës ka thënë se tani është e rëndësishme të ketë zbatim të marrëveshjes të arritur në Bruksel, lidhur me themelimin e asociacionit të komunave me shumit sërbe. Murtezaj ka thënë për epokën e re se dhe ky asociacion do të ndodhë, mirë po, si që ka thënë ai, tani për tani, duhet të ndodhë dhe zbatimi i marveshëve të tjera. Në anën tjetër, bëhet e ditur se dialogu teknik dhe mes të Kosovës e Serbisë do të vazhdojnë në Bruxelles si pas njoftimeve nga pala, ndër biseduese do të dialogohet për energetikën, një çështje për cilën është biseduar dhe gjatë takimeve të mëhershme. Njoftohet se delegacionit të Kosovës si prin në ditat Tahiri, ministre dialogut, pala sërbe ka njoftuar se në Bruxelles ka dërguar drejtorin e zyres për Kosovën në qeverinë e Serbisë Marko Gjuric, në kratë të cilës do t'jetë dhe ministri dzehtarisë dhe energetikës Aleksandr Antic. Takimin do të mbahet në ndërtesën e shërbimit Europian të punëve të jashtme. Kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani është ftuar në gjykatë për dy vepra penale. Hasani i kërkohet që të merë pjesë në seancën e 12 në Palatin e Drejtësisë. Si pas kërkesës e prokurorisë speciale, gjykata themelore në Prishtinë e ka ftuar kryetarin e gjykatës kushtetuese Enver Hasanin të paraqitet në departamentin për krimet e rënda të kësaj gjykate për shkak të veprës penale, falsifikimi dokumentave zyrtar dhe veprën penale keq përdorimi pozitës dhe autoritetit zyrtar. Në dokumentin të cilin e ka siguruar zëri, Hasanit i kërkohet që të merë pjesë në seancën e 12 majit në Pallatin e Drejtësisë. Vepra e parë është fokusuar mbi lëndët e një kontrate për përkthimin e librave në mes të Universitetit të Prishtinës dhe Institutit të Studimeve Ndërkombëtare nga Tirana në kohën kur Hasani ishte rektori i UPS, ndërsa rasti tjetër me i ri është ngritur nga avokati i popullit Sami Kurteshi.
Ishin këto të gjitha informacionet që kishim përgaditur për këtë edicion të ndërruar shikues, deri në takimin tonë të ardhshëm, mirëmbrëmje.